Ditën e djeshme, Bashkia Durrësit organizoi një ceremoni solemne në ndërim të ngritjes së flamurit të pavarësisë në qytet në 26 nëntor të vitit 1912. Si pasojë masave kufizuese për shkak të COVID-19, numri i personave të pranishëm ka qenë i kufizuar. Bashkim Kadiu, kryetari i shoqatës për mbrojtjen e vlerave të Durrësit dhe pasardhësi njërës prej figurave patriotike të qytetit, nuk e fshi indignatën për mungesën e përfaqësuesve të protagonistëve të kësaj ngjarje historike në këtë ceremoni. Në të njëjtën kohë, intelektuali durrësak e vë theksin te humbja e vlerave dhe zbeja e patriotikës. Si qytetar durrësak, si pinjolli i njërit nga figurat e Durrësit, vërtet jam krenar për atë ditë të shënuar, atë ditë të sakrificës që u realizu aq bukur dhe aq madhërisëm. Në këtë rast, kjo festë që vazhdon në traditën e saj ndër vite, për këtë rastin e fundit, vërtet më la mbresa të thella dhe të fuqishme, për vetëm në arsye sepse në këtë pjesëmarrje nuk ishte asnjë nga pinjollët e këtyre familjeve, figurave qendrore, siç është Indira Pis, që të merrin pjesë. Edhe askush nuk ka të drejtë ta mohoj këtë, edhe sikur jo epidemia e koronës, po edhe murtajet kisha ra bashkë me te, kishin për detyrë t'i lajmëronin. Këto s'kan lajmëru as edhe një, edhe nuk kanë të drejtë morale qytetare, pa qenë pinjollët e këtyre familjeve, si të ndirit, e shumë figurave të tjera, që çdo vit, të viteve të kaluar, po flasë qënë nga koha e monizmit, të tilë familje, dërgonin pinjollët pasarësit e tyre. Në rrasin konkret, këtu mungoj, kjo është një fatkeqësi dhe nuk e them me atë urrejtjen e, si të thushë, pozicionit politik, po thjesht me urrejtjen e patriotizmës, që pak nga pak po shuhet vlera, po humasin vlerat. Si mund të thuhet, si mund të arrihet, të ngrihet flamuri shumë bukur, gjë e bukur, të ngrihet flamuri edhe në mungesë të një pinjolli, të një familje. Ju keni qenë i ftuar? Absolutisht, edhe jo vetëm që s'kam qenë i ftuar, por edhe nuk është përmend që të thuhet që për rastin konkret mungojnë familjet e pinjollëve të këtyre figurave qendrore, sepse ka këto raste, këto raste. Absolutisht, një fjalë është një kalim katastrofik, për qendrën e bashkisë, ku sot ai kryetar bashkie ka zënë vendin e Hafizit. Jemi të nderuar që përsërisim sot 108 vjet më pas me solemnitet dhe përgjegjësi aktin historik që kreu kryetari i parë i Bashkisë së Durrësit Hafiz Ali Podgorica, duke ngritur flamurin shqiptar më 26 nëntor të vitit 1912. U shpreh në fjalën e saj kryetaria e bashkisë Emiriana Sako, duke vijuar: Mendja dhe nderimi më shkon sot tek Agostin Sereqi, Sotir Veveçka, Suleman Kadiu, Stefan dhe Marie Kaçulini, të gjithë ata që pregatitën dhe valbitën flamurin kombëtar në qytetin tonë, për delegatët durrësak Dom Nikol Kaçori, Abbas Çelkupa dhe Mustafa Basho, që ditë më pas në shkuan në dokumentin historik të pagëzimit të pavarësisë. Hafiz Ali Podgorica është kryebashkiaku i parë i Durrësit. Vetëm pak metra larg ndërtesës së bashkisë ngrihet një përmendore, një bust prej bronci, në ndërim të kësaj figure të nderuar. I përruar më 26 nëntor 2008, shpeshherë ai është i dëmtuar. Busti i Hafiz Ali Podgoricës ngrihet në qendër të qytetit, por i mungon identiteti. Kësaj figure të shquar i ka humbur emri. Me sa duket, ky personalitet nuk mund të shërbejë si model, pasi në këtë kohë patriotizmi nuk është më një vlerë, ndërsa vëmendja e titullarëve është përqendruar te tenderat. Mjafton të shikosh këtë bust vetëm pak metra larg bashkisë së Durrësit për të kuptuar se sa vëmendje kushtojnë këtyre figurave patriotike, shprehet Kadiu. Ja ku e keni. Kjo është vëmendja e patriotëve të Durrësit. Ky bust, një përmendore e shenjtë e patriotizmës ndarkombëtare, sepse në këtë vend, në këtë qytet, ka punu Dom Nikol Kaçori, në këtë vend ka qenë krahu i djathtë e Dom Nikol Kaçori, po ka qenë Stef Kaçulini, po ka qenë Suleman Kadiu, po kanë qenë shumë Kasem Durrësi e të tjerë. Mirë, po e themi se në rastin konkret epidemia e ka bërë këtë gjëra për sështë
arsye për ta justifikuar këtë jo gabim, por këtë faj që i japin, ja ngarkojnë qytetarisë dursake, që të mos marrë pjesë të paktën një prej këtyre figurave. Djembe të këtyre figurave. Ndodhin të tilla gjëra vetëm nga mosdia ose me tregu atë personalitetin e tyre në kurrizin e një figure tjetër. Vet historia e Bashkisë së Durrësit zëfill në vitin 1909 kur është sjellur në këtë post Hafiz Ali Podgorica. Në arkivin shtetëror figuron se më 26 nëntor të vitit 1912 me cilësi si kryetar bashkie, ai pati nderin e posaçëm me ngrit me dorën e vet flamurin e Shqipërisë në pallatin qeveritar të Durrësit.